Një 26 vjeçar nga Saranda është arrestuar nga policia pasi kishte mashtruar mbi 35 biznese duke u prezantuar si zyrtar i shtetit. I riu i identifikuar si Luciano Mahilaj u kap në flagrancë duke marrë një shumë prej 56.000 lekë të reja nga një person në Sarandë. Mahilaj u prezantoi biznesmenve në qytete të ndryshme si punonjës i IKMT-s, AKU-s, tatim taksave e tjerë, ku për çdo rast përfitonte shuma nga 200 deri në 600 euro. Si rezultat i një hetimi të kryer me metoda proaktive në koordinim me Prokurorinë e Gjirokastrës për dokumentimin e veprimtarisë kriminale të një shtetasi i cili mashtronte bizneset dhe subjekte tregtare, duke u paraqitur si punonjës i IKMT-s, AKU-s, tatim taksave e tjerë, specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ekonomiko-financiare në bashkëpunim me sektorin operacional të DVP Gjirokastër dhe me Komisariatin e Policisë Sarandë, finalizuan operacionin e koduar The End. Gjatë këtij operacioni u kap në flagrancë në qytetin e Sarandës, duke marrë nëpërmjet mashtrimit një shumë prej 56.000 lekë të reja nga një shtetas dhe u vu në pranga shtetasi Luciano Mahilaj, 26 vjeç banues në Sarandë. Nga hetimet e kryera është dokumentuar se shtetasi Luciano Mahilaj ka mashtruar me qëllim përvetësimin e shumave të parave 35 biznese dhe subjekte tregtare në qytete të ndryshme, si në Gjirokastër, Tepelen, Përmet, Vlorë, Himar, Orikum, Fier, Berat e tjerë, ku për çdo rast përfitonte shuma nga 200 deri në 600 euro. Vijon hetimi me qëllim dokumentimin ligjor të kësaj veprimtarie. Drejtoria Vendore e Policisë Gjirokastër falenderon drejtuesit e IKMT-s dhe qytetarët për bashkëpunimin dhe denoncimin e këtij rasti të mashtrimit, që çoi në dokumentimin e të gjitha rasteve dhe arrestimin në flagrancë të këtij shtetasi, si dhe i inkurajojnë qytetarët të vijojnë të denoncojnë çdo rast të paligjshmërisë, me garancinë e një reagimi të shpejtë, të paanshëm dhe në përputhje me ligjin. Njofton policia. Materialet procedurale ju referuan Prokurorisë së Gjirokastrës për veprime të mëtejshme, thuhet në njoftimin e policisë.